ketë një fuqi të pa evituushme, të pa mohushme, dhe do të ketë, nëse s'ka dialog, atëherë do të ketë një marrëveshje, e cila do të mund të bëhet në një format që është tha dhe komisioneri Han, në një takim të ngjashëm me ato për zgjedhjen e papës. Ku është, ku janë institucionet qeveria e Kosovës e reja në këtë konstelacion? Unë nuk, edhe në herë për përsëri, nuk kam lezu që ka Zoti Gran ka pro format, agent, edhe orar, timing, në është. Aja që pritit me ndohë deri në mars, është periuda e caktume në qëllën do me po rezultate të prekshme, edhe bandej hapi i madhë final është i zides, po marveshja gjithë përfshirëse që quhet. Por më besoj që Paul ndërtu institucionet e reja, dalën nga zgjedhjet, nuk do të ketë qartësi që pako për neve, nëse mund të kjenë partnerët e tonë, është që është që unë besoj që ata kanë, nuk vinë pa qartësi, po ne nuk në ashtonë që i ka asë format, asë agent qartë, asë timing për marveshën në gjithë përfshirë se më bo. Por e kemi zotë i faqë që përmendët, dhe kemi letër në zotë i Trump nga viti kaluar, kur thotë se duhet të nëshkruat marveshën në shtëpinë e barë. Dhe me thonë, kjo format nuk është që nuk është përmend një farë takimi, një farë solemniteti. Ta shë nënën tjetër janë institucione që pritet implementimi zgjedhjeve ka mendo tash deri në besoj javën e parë nëntorit, si pas procedurave në tëtorë duhet më mbyllë procesi i qartifikimit. Qartifikimit zgjedhjeve. Nënën tjetër duhet me lezu edhe ma drejtë. Në këto parti për të kajë nuk është e pa përfaqësume. Për kundër që prezidenti përfaqësën unitetin e poplit me kushtetut, për të kajë e ka njerin liderin shpirtënor në zyret prezidentës, bile për te i saj, kështë që edhe opozita e bartë një shtyllë i shtyllë kërësore, opozita e nesërme, e ka një derë edhe një shtyllë kërësore në shtetë. Për deri sa e ka, mandatin deri në mars të vitit 2021, nëse s'ka bëjë. Zoti Aziri, e lutëm, kur thuhet për marveshje, dihet se si përfaqësohen partitë politike në një marveshje. E kemi Rambujen edhe e kemi Vjenën. Dhe nëse thuhet për dialog, natyrshëm që në dialog shkon kryeministri. Por nëse thuhet që duhet një marveshje, kjo në logjikën politike thot që duhet jenë kryetarët e partive politike ma kryesor dhe përfaqësuesit e institucionet shtetërore. Kjo i bie që Zoti Thaçi, Zoti Kurti, Zoti Isa Mustafa, pastaj, kush është tjetër? Zoti Haradinaj, duhet jenë në tavolinën e marveshjes. Ndryshe, do të një lojë uniteti? Ndryshe, nuk ka marveshje, po ja shikoj e Rambujeje dhe Vjena. Por me që është kështu? Atëherë, pyetja ime është, nëse realizohet kjo tavolinë mbyllur për marveshje. Dhe ta zëmë që ju refuzoni marveshjen. Dhe këtheni pa nënshkruar. A mund ndodhë që duke refuzuar si tilë një marveshje e tretë të jetë e kundërta me atë që është nënshkruar në Rambuje edhe në Vjenë. Që i bie që në Vjenë dhe Rambuje ka nënshkruar vetëm ndërkombëtarët dhe pala shqiptare, kurse atje mund, nëse refuzoni ju, mund të nënshkruin ndërkombëtarët dhe pala serbe. E nësë një mëri nuk u gjoj me leju me ndodhë. Ne kemë fitu vetëm për shkak të besimit në partner, edhe në proces. Kemë besitu në proces, realisht. Unë që pjesë masë i proceset Vjenës, për 18 mujë. Ju këni qenë atë, përnda ju pyta. Gjitha bisedimet, asni dit, asni 24 orë nuk ka kalu, pa më përcjellë dyshimi që apo ndodhë vërteta apo jo. Sepse sa do që mështetës në besim e pritë vendimin final. Po edhe në Rambuje, ato që kanë thonë partnerët e tonë kanë ndodhë, edhe në Vjenë ato që kanë thonë e kanë premtu, ju në realizu ondrat e tonë. Ju nëse refuzon. Edhe ta, smundet me basë mekanizm refuzus në Kosovë, nuk besoj. Po flasim në logjikën që përfasojnë partitë politike, në diskursin, në qëndrimet që kanë pasë. Hynën një marveshje, ju këni qenë në Vjenë, ndërkombëtarët edhe ju e këni nënshkru, pala serbe ka ikë një ditë më përpara dhe ajo është bërë dokument zyrtar ndërkombëtar ku shpallë dhe pavarësia Kosovës. Nëse ju refuzoni dhe dilin nga marveshja, përshkak Tegos, përshkak premtimeve boshe që i kanë bërë liderët tjerë, përshkak krynetësis, për shumë arsyja,
Për shumë arsye. Nuk më imagjinu një raportin të Kosovës, sepse do të jetë shkatrim. Provo me imagjinu. Provo me imagjinu. Do të jetë fillimi veç shkatrimit të Republikës. Aja situatë, Kosovën, kthimi i Kosovës problem të ngrihe, edhe humbja e partnerëve kryesor, Kosovën është bën definitivisht. E po, unë ju bëra këto pyetje për mja u bë në pyetjen tjetër. A nuk do i rregulloni të gjitha këto çështje në marrëveshje, që spaku mos na befasoni në niksi takimi ku do të bisedohet për përfundimin e marrëveshjes. Definitivisht do të ndrregullojmë të gjitha, nuk besoj se do të ketë çështje që nuk rregullohet në fillim. Unë jam i thar i rregullimit të çështjeve sistemore në mënyrë që mos ka pas problem funksionalizim të qeverisë së nesër. Syla, a kalojmë temë tjetër apo dëshiron të mbetesh tek dialogu? Në reformat. Lasë pak për lidhjen demokratike thosë. Reforma era. Reforma era që lidhet me marrëveshjen e stabilizimit asociimit. Qeveria deri tashmë nuk është marrë në mënyrë sistemore me këtë problem, sepse ka reforma të dëmshme. Rishikimi funksional i sektorit të sigurisë. Rishikimi funksional i pushtetit lokal. Të siguria janë jo sistemi madhë, nuk vetëm një. Ka shumë çka që ka me ndërmorë kjo qeveri, e ashme që duhet me u dakordu krejtë në fillem, sepse në jetë e sipe nuk mundet më zhjithë probleme nëse së dakordu në fillem. Dhe shumë që do imunit gjitha këto mi dakordu, për asyse